Kosova ka mundur të vendos masë reciprocitetin ndaj Serbisë shumë herët se koha kur u vendos masa prej 100%. Këtë mundësia garanton marveshja për levizin e lirë, me të cilën të dyja shteteve u mund të sot largimi i tabelave nga veturat e shteteve respektive dhe vendosjes së tabelave të përkoshme. Ndryshe nga Kosova, Serbia vazhdon zbatimin e kësaj marveshje. Vlerësoj që Kosova është dashur të zbatojë gjitha marveshjet ashtu si që janë arritur, sepse janë arritur është akorduar për ato marveshje dhe duhet këtë insistuar dhe më shumë qoftë ndaj dhe bashkimit evropian dhe këtë ras bashkimit evropian duhet kishtë insistuar më shumë dhe ndaj Serbis që marveshje të arritur atë zbatoheshin. Sepse kemi shumë marveshje dhe pjesa më madhe e marveshjeve nuk janë të zbatuara nga ana e Serbis, jo nga ana e Kosovës. Marveshja u ndryshua më 2016, për mes të cilës u vendos që të vendosën shirita mbi flamujt e shteteve, në mënyrë që të mos jeti nevojshëm drimi tyre. Por Ministria e Punëve të Brendshme e Kosovës u arsyetua se zbatimi i saj pungec, shkak i problemeve në tenderim, gjë që solli kalimin e afatit kohor të caktuar nga Brukseli. E kur kosovarët duan të kalojnë në Serbi, pala sërbe në pikat kufitare i lejon ata të kalojnë vetëm në rast se targat e tyre janë me KS, në të kundërt në qoftë se ato janë me RKS, ku aty theksohet Kosova si republik, atëherë ata detyrohen të largojnë ato dhe në këtë mënyrë të marrin targa provuese, vlera e të cilave është rreth 20 euro. Për na jemi forëndina, hecëm ka e maskum. Edhe që shpjarini me kalu në për pikën kufitare, po të të mindru targa ta qysha? Jo, hecë, kësë është ka këndush. Që sa vjet i keni KS? Po që 3 vjet që sa kom regjistru. Pse e mani KS? Ma mirë, i lirë jam shkaj edhe në Evropë. E me RKS që a ju ka ndonë? Me RKS duhet mi anru tablet, mi marë probënë. Po kjo është e pa drejtë, pse me KS po, me RKS jo, e njëtë arës për Kosovës. Këtë në tabiret mi e kretë kompletu edhe kere me konfisku në që se nuk e një shtetin tonë. Pse me tabiret e KS, me tabiret prezirent Prishtinës apo tendet në për Prishtinë në Mitrovicë. Alberta Ashani, Top Channel, Merdar.